Vitin e kaluar në Shqipëri gjatë sezonit turistik çdo ditë zbërkonin çartera nga Ukraina, por nuk pritet e njëjta gjë për sa kohë ekziston frika e luftës Rusi-Ukrainë. Rrahman Kasa, kryetari i Unionit Turistik Shqiptar në Report TV, gjatë sot live në Shqipëri me gazetarin Andi Kapxhiu, tha se operatorët turistik ukrainas kanë bërë kërkesë të shtyhet afati i kostit të parë që bëhet në raste të tilla. Kemi një fluks të madh të lëvizjes qytetarëve të Ukrainës që vinë në Shqipëri për pushime verore, të organizuar me fluturime charter. Fillojnë që nga prilli, nga fillimi i prillit dhe përfundojnë në fund tetorit. Fillimisht fillojnë nga një charter në javë dhe pastaj fillojnë 2, 3 dhe ka raste gjatë fluksit për periudhën së lartë që ka çdo ditë fluturime charter. Pas turistëve ukrainas duket se ata polak do t'i mungojnë Shqipërisë. Ka impact edhe në Poloni. Vjet kemi rritje, le themi, përsa i përket marrëveshjeve në tavolinë, pra kontratave, nga 25 deri në 30% rritje. Dhe duke shpresuar që pandemia do të bjerë virulente, pra do të hiqe këto masat e mëshme shtrënguese. Dhe të mos kemi një surprizë tjetër. Për vitin e kaluar, sipas kasës, më shumë turistë u ndalën në det kurse turizmi kulturor ka qenë më i varfër. Ka pas pak grupe dhe këto ka qenë më shumë nga vendet aziatike, vendet e lindjes mesme.